Një agjensi e shëndetit në Shtetet e Bashkuara bëri të ditur se AstraZeneca mund të ketë përfshirë informacion të vjetër në rezultatet e provave të vaksinës, duke ngritur dyshime mbi normën e efektshmërisë së publikuar. Lajmërimi vjen një ditë pasi provat e fazës përfundimtare në Shtetet e Bashkuara treguan se vaksina është e sigurt dhe efektive. Kjo ngre dyshime mbi miratimin e vaksinës AstraZeneca në Shtetet e Bashkuara në muajin e ardhshëm, siç planifikohej nga kompania. Bordi monitorimit shprehur shqetësime se AstraZeneca mund të ketë përfshirë informacion të vjetër tek prova që mund të ketë ofruar një rezultat jo të plotë të dhënave të efikasitetit. I bëjmë thirrje kompanisë që të bashkëpunojë për të rishikuar të dhënat, deklaroi Instituti Kombëtar i Alergjisë dhe Sëmundjeve Infektive, që drejtohet nga këshilluesi i shtëpisë së bardh Anthony Fauci. Në nisje të javës, rezultatet e provave në Shtetet e Bashkuara treguan se vaksina zhvilluar nga AstraZeneca është 79% efektive në parandalimin e sëmundjes simptomatike dhe 100% efektive ndaj shtrimit në spital. Zbulimet u mirëpritën gjerësisht duke rritur besimin publik tek vaksina. Të dhënat nga provat e fazës së fundit u bazuan tek mbi 32.000 vullnetar në 88 qendra klinike në Shtetet e Bashkuara, Peru dhe Kili.